Ta bëj një pyetje. Që sonet pasa lendu Elionet qaq shumë sipas teje. Pse ti me mua bashkë ai gore fol që alo film masanena? Po, a dush me vazhdu me këto? Pse bashkë ai gore? Ti do të thonë 2 ditë ki bë me mu ki fol. Na kena fol ai gore. Unë 2 ditë e kom pritur me në dur, kur nuk e di thonë ti çato fjalë, çato mendime që për ty. Logjike, 2 ditë, 24 orë kem kohë, ti kur dush mush me Po thirr. 24 orë kem kohë, tash unë ty s'mëj me të injoru, edhe pse e kum bo. S'është që këna pas biseda të Në rregull, forta, humore të forta. Unë po të kallzoj drejt. Distancë Unë edhe po të të kallzoj, analizu. unë po të kallzoj drejt. Unë po të kallzoj drejt. Qofse del, S'është që këna pas të nej qofse afirmitet del, është madh, as ma përpara, as ma qofse përmas. del, Po, unë personalisht e shoh këtu një gabim fatal prej teje se e ki morë një mënyrë emocionale, e jo racionale, e ki thonë, hajde se dhe lutum ka ngucë mu me banana, me sa në du mja S'ka këthy, pas bëj në rregull, ato, jo. të betona, qofse del, Cili do banor që e kish bo qatë gjithë, qofse del, qofse qajo dhe jashtë. Me kabel, ashtën si maj pas teje, manjak, Gjest jo i hishëm. manjak ose seksual, ti vllavi jam Në duhet. sytë e mi që ashtu do. Okej, ti veç vllavi jam po të kallzoj drejt, ti duhet me shku. Ku të kthehesh për Big Brothers, me shku mi vet njerëzit të afër, shka i ki të afër, shka i don, drejt me thonë, për me të mësu edhe i vet thuj qërëm. Kallzoni drejt që të rast. Qysh e vlerësoni, qofse më doni kallzon në të vërtetën. Kanë me të thonë, gabimi më të madh në Big Brother e ki bë. Okej. Se kom të Është paralizu mendimi shumë. Është mendimi. Unë gjithsesi Që dro. Që ndroj çasojna. Në rregull. Që e kum Kjo është thonë, ego. Se të thash ma herët, njëjtë kisha vepru dhe jashtë. Në rregull, ego. Unë jam rrit me motra, jam rrit me Jo, çika tjetër, veç çika dojë, çika betohna hallës. Zot. Nëse kisha pa që Okej, të veprim jashtë, okej, tash kisha po të vepru të. Në sekond. Okej, a më ki përcjell ti mushtu 3 javë? Po. A ki po ti në herë një akcion, se unë shkoj mi gacmu femnat? Daj me thonë. Do Ai gore, gjestet po. bugra që i bën, nuk A më jam një pëlqejnë. person si, jam, si i gacmoj femnat, si pas teje. Si nguci nga i preki, si kishi pa hiri. Prek. Si kishi pa hiri, me si bo kërë mënyra paraditi. shqiptare jo, amo Gobre që ja vllo? lëshon ka një fjalë. Po ja fjalët, lëshon. për na njerëz jena. 24 orë 7 ditë njoft, unë edhe vllovit tem, me shokëve të mi, e dajve të mi, na shta. Ajo është, qose ajo të është mënyra që Ja kena lëshu në e fjalë, por gob, na njerëz ma jena. ndryshe se ti. Gob, dhe, njerëz jena. Na njerëz jena. Po, qofse unë e baj me qëllim, tjetër vlerë ka, tjetër mënyrë është vlerësohet, se se pa qëllim. Unë Ti kur e e hapa din- temën në dhomë të lavanderisë, të pyeta me çfarë qëllimi, me çfarë tendencë e ke Gom, bo. po, Tash ti okej. që e rrite, e Ja, unë diskutova aty me pse krejt, po rrita? jo me mu, e jo me Elionën. Ja, me ty e kam është rrit. Tjetër çështje. Me ty e kam rrit atë te Eliona. Pse ka dhe se mu Xheneta mbeti ta ki pas debat me Elionën, thash po që të Jo se rast. ti ke dhezë pra se më është Po, Xheneta. po se më ka ardhur shumë i nati. Ti e ke nxjerr temën prej lavanderisë. Se më ka shumë Sa i përket mu, Më ka tema shumë kishte nejtë Më ka shumë i nati ku ma ke përmend. Në rregull, mos thuj se kum rritur, Ej, po vllavi se jam, ke rritë. është akuzë e rëndë, kabllën ti mu ma qit për se mënyrë ma, Ti ke mujt me justifiku gjestin që ke bo, me tregu në Manjak. çfarë aspekti e ke bo. Për një, që më tham? Që Edhe koshtë, that's it. që koshtë profa? Apo po, në Pak të egzageroni sa gjanat. Manjak, me më qitë mu për një kabëll, Pa se jeni kur mirë. far qëllimit kes ka po. Jeni të tepru. Prof, që sa javë jam shto? Të lutna, fol drejt. Si gjithë suprem, 4 javë. A më ki po ti mu se i gacmoj femnat? Seksual? Ose këshu i tinza mi prek? Ja, unë i shoh situatat, jam A rëndësishme kjo fjale tina për një kabëll, mu ma po tomat madhe, është akuzë. Ti ke bo të madhe jonë. Po ti i ki thonë Elione se është seksual. Unë nuk e di që shka Unë i kom thonë Elionës se nuk më pëlqej si gjest, që shumë një vete, e tha, jam një shumë siklet, ose është i raport që ka E ti ke thonë është seksual? Qa jo më mla, jo. Ti ki thonë manjak? Jo. Po ti jam thonë mu manjak. Ty thash, po. Po, manjak, shka i vjen fjala shqip manjak, se ti je doktor për që se Thash, Po pse ma fjalën manjak? Nuk, Ajo është fjalë shumë e rëndë. A thot një fjalë manjak për një kabëll që ja kam qitë një femnë që shto? Jo. Edhe me më qitë në pozicion, hani Tipik inshallah de. situata të shpëton ti vetë. Del klipi edhe unë të kom thonë. Që shka po tha vllavi jem? Tu e pas Gabimi Del mas madhe klipi, Big Brother e ke del bo ti. klipi, Për del qëta. klipi, edhe unë të Edhe kom kemi pina, thonë, ani, gjesti që e bone, sytë mi u doke si Gjesti manjak. se ka bo ko funny, story, sukër me qitë qëta, A e ose ti sukër me ja vjen, me këti kunat, barbe burë se, o vllavi jem, me ja pas bane Elionës që shto, ose që shto, këtë ndryshe. diçka Po, o vllavi jem, as e kam prek me dur të mija, o vllavi jem, me kabëll ja kam bo ty dut, ti e meriton tash me ta bo që shto. Që shto. E qofse se që kjo për ty është manjak e seksual, ti vllavi jem duhet me shku në Gjermani, me shku me vetë, shka është manjak, shka seksual. Ti Po shumë. Rregull. Ardit, vllavi jam, me shku policit Jo, Kosovës, jo. mi thonë, ma ka bo Jo, që shto. jo. A kesh policia? Realisht po. Ma be burr. Një gjamë, po flasim ka del shpirti. Se tash këtu na, një sen duhet me u ditë. Gjatë gjithë kohës po përzihen kabllat. Jemi në kuadër të lojës. Kur je në kuadër të lojës, gjanat për asnjë moment nuk duhet merren personale. Këtu edhe po dihet që jemi në lojë, 24 orë. edhe gjanat po merren personale. Pse ma bone? Po a je në lojë? Po, po pse pe pyt? Po flas për një këndi që në këtë rast e di ma mirë se të dy ju. Okej, fol. Ti e din fort mirë. Tash, edhe pse atëherë o konë, të shta 3-400 here ma mirë. As nuk e diskutoj. Se që si sene nuk ka pas. Sa që s'po me besu. E tash, gjithë çka ndodh, 24 orë jemi bashkë. Njerëz jemi qa. Qa ty jemi mirë, qa ty jemi keq, qa ty ngacmomi, një sen nuk po muj kurqysh me e kuptu. Si ka mundësi mos me dit me u dallu shakaja në moment një gestur, Qa është? pse S'ta ka- çdo, Bravo. pse çdo gest duhet me u paragjyku? E me, me Pse thellë. çdo gest duhet mu bo e madhe? Po pret bre, jemi në loj, a jemi në loj, për deri sa me tendencë të plot, a di kur mundes mu me m'akuzu, kur unë e ty të vi edhe të lëshona direkt për shembull, Po, po. ose të provokoj direkt, Direkt. të preki ku s'duhet, edhe ti e Ta shet prekim falë shpreje poshtë. Mo, bë- Shembull Jo. pe, Po vjen puna e prek poshtë aty. Po që po të fol, fol, gojë mirë. Gojë se neutral, o, ki neutral. Çeko? Pe marr shembull vetveten. Kur kur është një sen me tendencë, ajo vrehet. Se vrehet energjia. Si pas teje, E unë nuk a ka e kum bërë me vrejt. tendencë? Jo. Sigur Unë mjeti nuk e kum E jo. vrejt. Se ki për po. ata, Okej, fol mirë. Unë nuk e Pak, kum vrejt. po të njoh. Për ata të pyeta aty, Vëgëm. çfarë tendencë ka pas? E të kallzova. Edhe ta shpjegova këndvështrimin tem. Tu të That's it. Edhe Me ti rritë e ke thonë, rritë. rrin mendimin tem se u kon cringe edhe manjak. Po. Fol. Qaj, okej. Rri Qaj ke mendimin këndvështrimin tam, po tem. rritë mendimin E me tam, fol. rrit, e me nxirr për Kam lavandrizmin, drejt, me a kam përfshi drejt me këtë rrit? shpinë, e ke po ti. Akuzeron me më thonë me mu çu Po, krejt. S'më thuj për mu që unë e kum rrit. E ke rrit, unë e kam Ti ke rrit se rrit. më erdhi nati, Ti ke se rrit, më qitë po, manjak. po, ti ke Tu e rrit. dit, Po, fol. tu e dit, Këndvështrimi jam. tu e dit. Në qatë situatë Tu e caktuar. dit që na jemi shyqyr Zotit këtë shnosh, mentalisht. Tu e dit që na jemi të vetëdijshëm, se cili prej neve. Hajde Dhe si gjallë. E treta e vërteta, jemi mrenda një loje. Dhe këtu gjithë çka bukvalisht po këqyret mundzer për me përfitu prej situatave që nuk është nevoja, disa po, disa jo, besom, kom fillu edhe mos me i pa sendet. Se po diktohen sendet kur dikush po dën me përfitu prej rastit. Sonte ndoshta del një klip për mu, ku bia ka kqyr me përfitu prej meje. Okej. E ka shfrytzu prezencën tem, që ajo tash me kqyr me pshtu, a e tu në kuptu, dhe nuk e ka kuptu nëse del edhe që që ajo, kur ti tenton me më shti në lojë, unë e qëti edhe nuk e merr vesh. Dhe nëse del... Oke, që ti ke ase. Dhe jo, në çka e merr. Lutem. Jo, nësë po gjykaj, se nuk... Tamam po. E, A tamam amo po. inshallah Dhe dalë. tash nëse del qaj moment, ama dorën, ku ja ku ma ka bo kështu, Kush të ka bo? bia, direkt, Po ti mi pa pas ti fol. mu ki pjesë kesh e kallzu sa jo ka bo. Direkt, po nuk tha ajo që Arditi bashkë me mu e ka bo. Jo, e Ta tha. dal fjallë ashtu. Ja Arditi ta ka kallzu, pse ka kallzu. Se di që Ajo e ka kom thënë një këtë veta. Edhe unë kum E, dushimin krejt. lavanderi dhe unë ka thonë ja kum lag teshat me ujë, edhe kum qit pak natural. Dhe, Ajo i ka kallzu të tonve, masi që e ka bo. Momentin që ajo Edhe sa ka me vrejta me njërë që Ketë ajo po kush, këqyr me përfitu me për kush. situatës. Ajo tha ujë, ja kum lag me ujë, edhe kum qit Momentin pak që unë e kuptova natural. që ajo po këqyr me mshtin lojën e vet. Si kur me demek bashkëpunëtor, mos me, Shumë e ka përfshi to me lojë. mos me ra, se di që ajo i ka bo, çka bëj une? Ajo ka këqyr me përfitu, unë e diplomatski. Ajo mu dorën, unë e bab dorën. A di çka është ajo? Logjika e shnosh e lojtarit. Unë asaj ja kom qak dorën, Se i dha gol vetës. unë ja kom qak edhe në vete veç kom thonë, e të lumt. Ma mos u. A me gjithmen po mendon që është mirë kjo që ke bo ti, a? Ajo nuk e ka kap ato. A kupton vlla çka? Çe ku po jemi? E kuptoj po momentin që ti ja ke caka sajna, edhe Ndigjam. që ato dalin klip, Nuk mu ka- mu lidhet gjana që ti, Nuk, ndigjam. ti ke thonë A ja ke bravo. dhënë ti çat ide? Kjo, jo. Atë s'ka logjike. Po si jep kish. Ti ke dhënë ide. Jo, s'ke Ti dhënë ke ide. thonë Elionës Ludu mos u kon seksual dhe kishtin mendime. Kjo kjo është Ndigjoj vlla çka. Unë kur kom hi aty, veprimin veç e kish bo. Ajo i hapi dollapat dhe unë e pash ngjarjen. Pse isha aty? A kupton vllaçkon? Po. Se ta kisha nxonë tu tentu me e bo ngjarjen, kurrë s'e kisha leju. Po edhe me ujë, a di pse? O, votoni, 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 shqipe, kudo që jeni? Nuk, Labinotin. Nuk e kisha bo. A e kupton vllaçkon? A mos kom bo naj, naj sen të pahijshëm ndaj juve? A mundeni mu anku diçka prej meje? Jo, jo, unë s'ankona. Jo, se për këtyne lojrave të vogla. A je tu e kuptu? Me... Ti e ka bo bije se Me, ka qa. me Se kërkon. bija janë nominim edhe ku ka qa me hek bije në ka me drejt. Jo bre, a po don me m'shti n'lojë? Që unë me një hipotezë ma të vogël, a po duhet me e kap momentin? A po thuni që po, A ka po kap luni? ky momentin? A po thuni që po doni me lujt? E po, a din atëhere që to sene mu më kanë pështu. A ka kap ky momentin? Po, çuditnisht, që tash vim aty, çuditnisht sa ma të pjekun atëhere njerëzit. Bam, bam, e jepshin përgjigjen publiku. Aty për aty. Veç kur dilshin komente, tak, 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 e kapshin momentin. Si sa budall ka që, që e tregon veprimin e vetë dikuj tjetër, e që nuk i shkon në mend, se çdo njeri normal, çdo logjike shnosh e kupton. Tash unë në momentin që mi ka qelë, edhe unë e kom pa dhe s'o konë kurkush tjetër, unë me njëre, lup mu aktivizu truni. Që që, ta zhët me veti, kjo po don tash mu, se nuk është asnjoni aty prezent, po don mu me mshti mu kinë se unë jam bashkëpunëtor. A je tu e kuptu vllaçkon, se kur i ka qelë dollapat, veç ish akti krym. Unë e veç e pash ka kish bo ajo. E tash, e kuptova logjikën e saj që me, me rujt dveten, me mshti edhe mu. Na, edhe qajo e qak me e dorës, unë ta bëj shamat në hipoteza. Se shumë është e thjeshtë, që ato që e pash, nuk ka vend për koment. Unë jam shumë i ftoft në ato situata. A po që në nxeva? Nuk e komentoj një çështje mo që ka ndodhë. Po nuk thehet, mos Se a, e bravo, se aty vetë vetiu njeri du të, shive, shumë është e thjeshtë, për çdo veprim që e bojmë na këtu përgjigjemi për vetvete. Sigurisht që po. Ajo është e vetëdijshme. Pse me e bo? Për deri sa nuk e ka fillu si loj me mu, se ti shumë mas pari këto loja kur si kisha pranu, kur njetë nuk bi ndikim, se unë nuk jam budall, e aq ma tepër, aq ma tepër, edhe me mi pas bo, se au kom bo. Mu kam vjedhë në fillim brekt, mu kam S'ke vjedhë shpejt vazhdim çarapat, vetë kisha mujt edhe unë m'ja u marrë. Apo, Kam vjedhë par dje. Gjeti kthy. a kom bo zo? Jo. Lutem. A më ka dhënë gol vetës. ndo situata caktuar do të me bo. Ky i ka dhonë. Unë ndëgjon Labinot. Po. Labinot, nëse e shen në kontekstin strategjik, analizoj edhe ki marrë që këtu vlla çka. Në rregull. Kjo, kjo situatë sonte që ka me dal, kjo nuk ka koment. Aty duhet, edhe duhet me shkru no comment. Qa është? Se një akt i krym, nuk është një plan, një sen që ka bo me mu. Nga ti, sepse ajo Ajo e në fillim mu, të stubi, më pyti, çka nën kupton zarfi zi, as në men unë çka ka bo. Masi që jo ja kom spjegu, hina qela shkapin tem, ajo hini qeli edhe më thiri me pa. A je tu më kuptu? Që aty më ndej unë e lidha pse ajo më pyti mu për Zarfi. zarfin e zi. So, ti Edhe po që se që aty e penalizon. kuptova unë që ajo po don mu Ndoshta me edhe penalizon më sot. Veç pak, pse? Kam bu edhe vjetë për vjetë që ka bu Gjeneta me... Kanë bo këtë Gjeneta, Gjeneta Milo dhe ka gjithë krejtëve, bereqet. Po thom dhe. Prandaj ka dalë pa votuar publika, e thash sot. Dhe automatikisht... Vlla shko, unë këto e di formatin Aty për mundet këto. me ndëshku publiku, Unë jam nominim. amo zarfi zi nuk është. Zarfi zi është veç nëse... Po, po. Edhe për me Ofshan Hajde dhe zarfi don zi, dhe... hajde zarfi zi, qa ke njerë. A e Ta kum kupton? bu remixin. Pse më ja çok dorën ti se?